Ky është edicioni informativ për sot këtu në Gota News. Në lidhje me dekretimin apo jo të paketës anti-shpifje, vjen një reagim nga presidenti Ilir Meta. Në një deklaratë për mediat, kreu i shtetit tha se do të shohë me vëmendje këtë ligj, si dhe aktet që u miratuan në kuvend. Do ta shohë të gjithë të zbardhur paketën anti-shpifje. Do të shohim aktet që u miratuan në kuvend, tha ai. Ministri i ri për rindërtimin, Arben Ahmetaj, është betuar sot te presidenti i Republikës Ilir Meta. Ceremonia e betimit të ministrit të shtetit për rindërtimin, Arben Ahmetaj, u bë para ditën e sotme në presidencë. Pas ekzekutimit të himnit kombëtar dhe leximit të dekretit përkatës, ministri i shtetit për rindërtimin, duke vendosur dorën mbi kushtetutën e Shqipërisë, presidenti i Republikës Ilir Meta, duke i dorëzuar dekretin, i uroi ministrit Ahmetaj suksese në këtë detyrë shumë të rëndësishme. Dita e sotme ka sjell në nënshkrimin e marrëveshjes me kompaninë italiane Eni sa i takon kërkimeve për hidrokarbure në Dumre. Një marrëveshje kjo që vjen pas zbulimit të kompanisë Shell në zonën e Shpiragut. Nënshkrimi u kryen nga ministra e infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku dhe CEO i kompanisë italiane. Gjatë fjalës së tij, kryeministri i vendit e cilësoi një lajm të shkëlqyer për zhvillimin e sektorit të hidrokarbureve dhe një sinjal kuptim plot për rritjen e mëtejshme të investimeve të huaja direkte në Shqipëri. Zbulohet në kohë plani i dy të rinjve që ishin nisur nga Shkodra me makinë për të kryer vjedhje në Kruj. Në pranga u vun shtetasit me inicialet R 25 vjeç banues në lagjen Dobrat Shkodër i dënuar më parë dhe i pasagjerit shtetasit me inicialet NP 23 vjeç banues në Shkodër. Tre djemë të rinj u vun në prangat e policisë së Firit në kuadër të operacionit policor çlirimi për kapjen e personave me rrezikshmëri të lartë shoqërore. Këta tre persona sipas policisë janë me precedent penal në fushën e krimeve kundër personit pronës dhe armbajtjes pa leje. Ndërkohë që banorët në zonat e goditura rënd nga tërmeti tragjik i 26 nëntorit kanë braktisur banesat e tyre që janë shkatruar, kanë plasur edhe rastet e vjedhjeve në për këto banesa. Policia Durrësit bën me dije se ka arrestuar një 42 vjeçar i cili u kap në flagrancë duke vjedhur në një pallat që ishin larguar banorët. Policia ka arrestuar autorin e dyshuar të vrasjes së 48 vjeçarit Flamur Duçi në Korçë. Policia ka ndaluar 18 vjeçarin me inicialet DH, banues në fshatin Borje i dënuar më parë për veprën penale plagosje rënd me dashje. Një shpërthim me tritol ka ndodhur orët e para të mëngjesit të sotëm në lagjen Kushtrim të Vlorës. Lënda plasëse ka shpërthyer në pjesën e jashtme të banesës së shtetasit me inicialet IED, nga shpërthimi nuk ka patur persona të lënduar, por vetëm dëme materiale. Shpërthimi ka ndodhur rreth orës 3:00 të mëngjesit të sotëm. Ku po shkon martesa shqiptare? Divorcet në nivel rekord. Divorcet arrinë në një nivel rekord sipas viteve 90 në vendin tonë. Sipas për llogaritjeve të monitor me shifrat e bëra publike nga Instat, nga viti 1990, që numri i tyre ka qenë 2675 në 2018, numri i tyre ka arritur në 4846, thuajse me një dyfishim në dy dekada. Ekspertët e fushës ligjore theksojnë arsyet ekonomike si shkakun kryesor për rritjen e tyre. Në një artikull City American, BuzzFeed.com, i cili ka renditur 21 arsye pse duhet vizituar Shqipëria përpara si të bëhet shumë e frekuentuar. Një vend relativisht i qetë, plazhet janë të magjishme, malet janë po aq të mira, ushqimi është mahnitës, populli është i jashtëzakonshëm, ka qytete të bukura, të vjetra, janë disa nga arsyet që renditen në artikull. Shqipëria është e vendosur në mënyrë të përsosur për kudo që doni të udhëtoni më pas për në Europë. Ka vende për të gjithë, pa marrë parasysh stilin tuaj të udhëtimit, shkruan ky sit. Lideri i lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti, i cili synon të udhëheqë me qeverinë e re të Kosovës, ka thënë se marrëveshja për bashkëqeverisje me LDK-n është e mundshme dhe e nevojshme. Ai ka thënë se me siguri do të ketë takime me Isa Mustafën. 334 persona janë arrestuar mes tyre dhe një kolonel policie e një ish deputet gjatë një operacioni blitz në Itali kundër Ndrangetës, e konsideruar si grupi më i fuqishëm mafioz i vendit fshin. Goditja më e fortë në vite që i jepet organizatës famkeqe ushtri në zona të ndryshme, përfshirë Vibo Valentian, Veneton, Lombardin e Toskanën. Rreth 2500 policë dhe parashutistë të ushtrisë morën pjesë në atë që cilësohet si spastrimi më i madh që për procesit të Palermos në vitin 1986-1987, kur u gjykuan 475 të dyshuar. Prokurori Nikola Grateri sqaroi se për shkak të rrjedhës të informacioneve, disa prej bosëve të mafjes e dinin që përpara se po planifikohej një operacion masiv.
Laçi është mposhur nga Bylis me rezultatin minimal 1-0 në ndeshjen e javës së 16 të kategorisë superiore. Menjëherë pas kësaj ndeshje, tre lojtarë të tjerë kanë vendosur të largohen nga klubi Kurbinas. Pas Elbi Berishës, Gjinit apo Stenos, këtë herë kanë qenë tre futbollistë të tjerë që janë divorcuar me Bardezin. Bëhet fjalë për Flosard Maçin, Renato Spahiun dhe Aleksander Zaimaj. Ky ishte edicioni informativ për sot këtu në Gota News.